profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, ishte për njerëzimin një lider i tillë që i zgjidhte të gjitha problemet. Në zgjidhjen e problemeve, si alternativë, mund të përdorni forma të ndryshme të shtypjes, mund të jepni ndëshkime të ndryshme, mund të dërgoni në internim, të hiqni të drejtën e qytetarisë, të shtypni, të hapni dyert e burgjeve 4x4, mund të zbatoni të gjitha llojet e torturave, të vini njerëzve spionët nga pas, të mbani disa njerëz nën presion me anë të frikës dhe terrorit shtetëror, por me këto nuk mundet t'i zgjidhni me rënj asnjë problem. Jo vetëm që s'mund t'i zgjidhni, por mund të bëheni shkak për ndërlikime të ndryshme dhe për depresione nëpër masa shoqërore. Për rrjedhoj, kjo nuk është rrugë zgjidhje. Edhe pse disa njerëz mund ta quajnë këtë rrugë zgjidhjeje, kjo është e tillë që bën të lindin probleme të reja. Madje është një rreth vicioz. Ju gëzoheni se zgjidhet diçka, por as që po i bini më të se jeni duke u përballur me një sër koklavitjesh. Sapo të formohet një rreth vicioz dhe të hyni në të, çdo veprim i ri juaj për ta thyer, për të dalë prej tij, ju fundos edhe më keq. Kurse profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, i pati zgjidhur të gjitha problemet me lehtësinë e heqjes së një çimeje prej gjalpit, pa hyrë në rreth vicioz, pa u prirur ndaj shtypjes dhe terrorit, pa u mbështetur në friksimin dhe tmerrimin, pa u drejtuar burgjeve, duke respektuar vullnetin e lirë të njerëzve dhe duke ditur se si duhet të jesh respektueshëm ndaj tyre, pa parë gjendjet e tjera mrekullore, pa marrë parasysh mrekullitë e tij. Vetëm nëse do të mundeni ta shihni me vëmendje në këtë aspekt të tij, edhe ju do të thoni Muhammedur Rasulullah. Muhamedi është i dërguari i Allahut. Po, profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, nuk është tjetër kush veç se i dërguari i Allahut. Po të mos ishte profet, si do të zgjidhte të gjitha këto probleme? Kurse ai doli nga mesi i një shoqërie që prodhonte probleme pa pushim, që shkaktonte grindje në çështjen më të vogël, të hapur ndaj intrigës ku njerëzit i kundërviheshin njëri tjetrit për pesë para. I një shoqërie të mbytur në egërsi, perversitet, tërbim, errësirë dhe Allahu Xhele Xhelaluhu ja ngarkoi në supet e bekuara detyrën e rënd për ta sjellë në rrugë të mbar këtë shoqëri. Sikurse shprehet edhe ajeti, sikur ta zbrisnim këtë Kur'an mbi një mal, do ta shihje se si do të strukej e çahej. Sure Hashr, ajeti 59. Profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, erdhi me një përgjegjësi të tillë që po të ngarkohej maleve, do të thërmoheshin e bëheshin pluhur. Po, ka që rënd ishte përgjegjësia e tij, sepse Allahu e kishte ngarkuar me detyrën e orientimit të një shoqërie teje të egër, teje të beduine, teje të zvetënuar. Edhe ai i kapi një për një të gjitha problemet për shkak të cilave vuante ajo shoqëri. I zgjidhi e u dha fund dhe shoqëria arriti qetësinë dhe kënaqësinë. Shoqëria e qetë dhe e kënaqur që formoi profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, ishte e tillë që të tjerët vetëm e kishin lexuar të përshkruar në veprat utopike. Ja, Republika e Platonit, Utopia e Thomas More-it, ja dhe Qyteti i Diellit i Campanellës. Duket sikur që të gjithë janë marrë me dëshirën për të kërkuar dhe gjetur atë shoqëri ëndrash të përgatitur nga i dërguari Allahut. Le të vazhdojnë ata me fantazitë dhe iluzionet e tyre. Shumë shekuj para tyre, duke ka përcyer edhe aspektet e gjymta të mendimit të tyre, i dërguari Allahut e pati përgatitur dhe formuar në praktik këtë shoqëri dhe u pati ofruar pasardësve si një model ekuivalent me yjet në qiell. Kush do të vepronte si ata? Kush do të ndiqte shembullin e tyre, do të bëhej njëri i qetë e i lumtur. Dhe ashtu ndodhi. Ne shohim këtë të vërtetë në ditët e sotme, i besojmë edhe më shumë mundësisë reale të periudhës së sahabëve dhe presim dritëra dhe formime të reja. Po qëse i dërguari i Allahut nuk do të kishte zgjidhur të gjitha problemet e njeriu të asaj dite, a do të mund të dilnin nga brenda asaj egërsie sahabët, ata personalitetet të konsideruar si krenari e njerëzimit? Pa asnjë dyshim që jo. Mirë, po a vetëm me mendjen dhe zgjuarësinë e vet i zgjidhi profeti Muhammed të gjitha këto probleme? Edhe për këtë, themi një jo të vendosur dhe shtojmë, Zoti i pati dhënë atij një zgjuarësi profetike të tillë, që në sajt të kësaj zgjuarësie të ndritshme, me dimensione revelative, ai mundej të zgjidhte të gjitha problemet me mjaft lehtësi. Fundja, kjo ishte edhe një nga argumentet dhe provat e profetësisë së tij.